Njëri flet për, për si që identifikimin dhe jo, investigimin, jo, po. Pra i pari flet për dhunimin e votës lirë dhe të fshet. I dyti flet për shitbrerjen e votës. Dhe i treti është për abuzimin me të dhënat sensitive personale të zgjedhësve. E par kjo në raport me dhunimin e sekretit votës. Shiç thot OSBE Odiri. Përdorimi i paautorizuar. I katërti është ky. Ky është i katërti, po është i treti nga substanca. A nga substanca? I pari është, sepse ju kur më thoni pari se e humba fillin duke më thonë i pari, se do të thash apo shohim këtë gjë. I pari është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Thotë reformat zgjedhore duhet ta bëjmë mirë konsensuale. Pra kjo është një plak për atë reformën e një anshme të sistemit zgjedhor që bëmë 30 korrik dhe 5 tetor. Që ishin ndryshime kushtetuese. Dhunim i, po ishin ndryshime kushtetuese, të bërë mënyrë një anshme, që Odiri thotë u bënë në mënyrë të nxituar dhe pa konsultim, të gjithë shprehen keqardhjen atë kohë për mënyrën si u bë. Pra, u bë këshilli politik, ne mund të kishim diskutuar shumë mirë aty, dhe çfarë do të thotë kjo? Të ndrosh rregullat e lojës, mbasi ka filluar loja. Pra ndryshosh sistemin zgjedhor. Mbas datës zgjedhjeve të shpallur nga presidenti i Republikës, do të thotë që ti ke bërë lojën të pandershme. Pra zgjedhjet do të jenë të lira dhe të ndershme. Nuk janë as lira, thotë Odiri, nuk janë as ndershme. Tani po themi, kthehemi ke këto tre rekomandime substanciale. Po. Ë, pra dhunimi i sekretit të liris votës, shitbrerja e votës dhe e dyta është shumë e përgjithshme. Jo, nuk është as pak e përgjithshme. Shteti thotë duhet të garantojë thotë drejtën e një zgjedhje të lirë dhe sekrete. Domethënë çdo formë presioni për të zbuluar apo për treguar si si njerëzit kanë votuar duhet parandalohet. E ja, po jo them, po ja konkretizoj. Po nuk thotë kjo ndodhi. Duhet. Jo, ndodhi. Okay. Shih stop. Përdorimi, përdorimi dhe kombinimi pa autorizuar të dhënave personale të zgjedhësve, thot raporti, për përdorim të supozuar në angazhime demokratike, pra përdorim zgjedhor, pa. Mund konsiderohet dhunim i angazhimit ose standardit, kjo është gjuha e OSBE-s, i angazhimit për mbrojtjen e të drejtës privatësisë dhe të jetës familjare. Kjo është angazhim konkret. Është po themi paragrafi 24 i dokumentit të Kopenhagenit. Ajo mund të dëmtoj besimin e elektoratit duke përfshirë dhe sekretin e votës së tyre. Pra, ata e kanë parë në mënyrë konkrete. Jo, çfarë doni? Nuk është. Por unë shikoj tani edhe një herë se mos duket sikur po bëj avokat në djalë. Jo, sigurisht. Unë vetë kam ngritur, jo, unë vetë më kam ngritur me shqetësim faktin se si dolën të dhënat personale. Kam sjellë dhe shembull vetjak të vllait tim i cili kishte aplikuar për pasaportë, duke qenë i shteti, dhe pastaj kishte dalë që ai kishte një patronazhist. Domethënë unë e kam thënë këtë gjë dhe publikisht këtu në log. Çështja është që unë duhet të pyes, po mbaron argumentin sepse duhet t'ju pyes pastaj për vazhdimin. Domethënë, çfarë janë, çfarë thon këto tre rekomandime të para së bashku? Sigurisht nuk i parë me të tjerat në kontekstin e përgjithshëm. Ne jemi përpara një mekanizmi shumë të strukturuar që për këtë arsye edhe ambasada britanike sot, po dhe delegacioni i Bashkimit Evropian, po raporti mbi të gjitha kërkojnë ndjekjen penale për këto shkelje. Pra është krijuar një mekanizëm për kontrollin e zgjedhësve. Unë kam thënë përpara ditës së zgjedhjeve këtë gjë. Mekanizëm për kontrollin e zgjedhësve, jo kontrollin e votës. Vota mund të kontrollohet edhe pavarësisht vullnetit tuaj. Ju e votoni i lirë, e hidhni fletën e votimit në kuti, por numërusit me porosinë politike marrin dhe një numër ndryshe. Nuk ka rëndësi fare si ke votuar, e numërojmë neve votat e dimë nëse si del rezultati. Kontroll vote. Tu kontrollohet zgjedhësi, si, fillon me profilizimin e zgjedhësve. Pra, Odiri ka parë me shqetësim shumë të madh, faktin që zgjedhësit i mblidhen të dhëna sensitive, kam përdorur fjallën sensitive, dhe të dhëna sensitive, personale, mbron, jo vetëm nga legislacioni përgjithshëm, po dhe nga legislacioni zgjedhor. Komisioni Venecias ka regullat të qarta për mbrojtjen të dhëna sensitive të zgjedhësve. Dhe thotë, dhe kjo, duke i mbledhur këto të dhëna, profilizohet endri, o erdi, ose kushdo, një zgjedhës të thjesht, profilizohen për preferencat e tyre politike. Pra, vetë raporti konstaton pikrish këtë. Është arritur dhe në atë pikë sa ka të dhëna në lidhje me preferencen e mundshme politike të zgjedhësve. Dhe kur kjo dihet, më pas, dikujt i bëhet presion, shantazh,
mund t'i ofrojnë para, mund t'i ofrojnë të mira shërbime publike, legalizim banesash të pa legalizuara, të ndryshuara pa leje, ose vend pune, apo çdo lloj përfitimi tjetër. Pra vota nuk blihet vetëm me para, blihet në të gjitha format të ndryshme. Nëse e di që nuk e bën dot këtë, u bëhet presion, largohesh nga vendi punës. Të ushtrohet kontroll tatimor, të vendoset një gjop, vjen kontrolli. Po, histori, pra ky profilizim, këtë gjë ta mbyll. Po, patjetër. Ky profilizim bën të mundur që nëpërmjet patronazhistëve më pas dhe ajo doli, ju e keni parë ju për më të rastin e vllajt tuaj. Ndiqet deri në fund zgjedhësi. Ndiqet, po flasim për 900 mijë të paktën ajo që dihet, ndiqet zgjedhësi deri në fund derisa arrihet ku. Tani jo të gjithë janë ndjekur. Vllajin tim s'ndoi që njëri, mua s'ndoi që njëri. Dëgjoni, njerëz që unë njoh nuk i ndoqi njëri. Në momentin kur ka dalë lajmi, i cili nuk është çudi që të nxjerrte në mënyrë qëllimshme, efekti është friksues për zgjedhjen e thjeshtë. Këta po na ndjekin, këta na shohin. Kush është i imi? Ah, që ka ky. No, eventualisht mund të jetë pundhënësi ose si e prori e tjerë. Pra ndikimi friksues mbi zgjedhjen, që më pas thot, po mirë, ç'më duhet mua? Po sikur ta kontrolloj votën time. Me që më kanë thënë, se më kartën e identitetin më kanë marë, mua më kontrollojnë çdo gjë që unë bëj postime në Facebook, kujt i bëj like ose jo, kërcënohem me këtë ose me atë tjetër, më kërkohet që të bëj share. Më për like, të, like mund të bësh like edhe Lulbashës edhe Diramës edhe. Gjoni, po flasim për në punësit administratës që ja bëjnë shefave dhe ministrave për katës. Këto janë gjëra që gjithë i din, pra me këtë lloj situate në kokë zgjedhësi nuk është më i lirë për të votuar.